unë nuk kam pasur. Por burime të afërta tregojnë që zërat në ambientin ton, do të thënë, unë sa po u fut Lorencin atë grupin që ne kemi mes gazetarësh, erdhi mesazhi që u po Lorenci ka qenë me Kesin pak para Big Brotherit. Në një intervistë që unë kam pasur në emisionin tim Lorencin, ai ka thënë që ka qenë në një lidhje me një personazh publik, me një femër. Kështu që pa dhënë emra. Po ti që ka rëzoni duar, fol. Kështu që... Tani ka qenë apo s'ka qenë, thuhet ta dim. Po jo, këtë nuk mund ta them.